Përshëndetje, unë jam Anisa, kam 2 vite në Amerikë, kam një histori personale të lidhur me kancerin, kam humbur maman me kancer në zorën e thash, dhe është hera e parë që marr pjesë në një event të tillë si sot. Ishte shumë emocional, do të them, por dhe një eksperiencë shumë e mirë. Për mua nga ana psikologjike është një mbështetje shumë e madhe të dish të kesh një derë të hapur, një derë shqiptarësh ku mund të mbështetesh në një rast të tillë. Dua të falenderoj gjithë grupin organizator për suportin që i ka dhënë dhe vazhdon të jap gjithë shqiptarëve anë e banë. Jo vetëm në Amerikë, por edhe në Shqipëri tashmë. Faleminderit.